Situata e pazakonte, krijuar si pasojë e përhapjes së COVID-19 edhe në vendin tonë, po reflektohet edhe në sektorin ekonomik. Duke cilësuar gjendjen si të jashtëzakonshme, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës ndërton një panoramë të plotë të aktualitetit me të cilin po përballen në përditshmërinë e tyre sipër marsit në tregun shqiptar. Pikë së pari ju falenderoj për intervistën. Pikë së pari do t'i bëja kërkesë gjithë banorëve, ata që nuk kanë punë, të qëndrojnë në shtëpi dhe të zbatojnë rregullat dhe këshillat e ekspertëve për sa i përket tejkalimit të kësaj situate të vështirë, e cila ka bllokuar tashmë të gjithë globin, jo vetëm vendin tonë. Së dyti, për sa i përket masave, siç e bëmë di edhe gjatë intervistave të mëparshme, ne kemi bërë disa kërkesa së bashku me dhomën e Tiranës, po edhe në bashkëpunim me Unionin e Bashkimin e Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë, me qëllim lehtësimin për sa është e mundur të situatës të vështirë të bizneseve në këtë periudhë të vështirë. Qeveria shqiptare ka bërë një hap faktikisht drejt plotësimit të disa prej kërkesave. Më qartësisht ne kishim 7 kërkesa, në të cilat po themi janë aprovuar 2 apo 3. Sepse një pikë ishte jo plotësisht ashtu siç ne e kishim kërkuar, por këto janë të pamjaftueshme për momentin, sepse situata po vjen dhe po rëndohet akoma dhe më shumë. Siç dihet, oraret tashmë televizjes, së qoftë edhe për punëmarrësit, janë të reduktuara, supermarketet janë duke punuar me numra të reduktuar, ka 20-30% mungesat punëmarrësve në punë. Mos flasim pastaj për bizneset e vogla që tashmë mund të quhen të falimentuara, përveç bizneseve që tregtojnë ushqime apo farmacive. Pjesa tjetër tashmë janë të totalisht të pezulluara, domethënë dhe të mbyllura. Por duhet parë situata si do evolojë domethënë në vazhdimsi. Është bërë një punë jashtëzakonisht e madhe, qoftë ne si dhomë tregtie, në bashkëpunim me bizneset, për sa i përket plotësimit të masave dhe kritereve të sigurisë dhe shëndetit në punë, me qëllim respektimin e distancave dhe pajisjen e punëmarrësve me mjete mbrojtjes individuale, është bërë dezinfektimi i ambienteve të punës, po thuaj se në të gjithë këto subjektet më të mëdha, po themi, që kanë dhe numra të mëdhenj punojësish, edhe mund përbëjnë një lloj risku, po themi, për një epidemi. Sipas drejtuesit Histeri, mbyllja e aktiviteteve të fasonerive apo call centerave pas regjistrimit të rasteve të para të infektuar me COVID-19 duhet të vlerësohet nga specialistët e fushës përkatëse, por pa anashkaluar dëmin që shkaktohet ekonomisë, e cila gjendet në kushtet e mbijetesës. Përveç pjesës së shëndetit, pa diskutim edhe ekonomia duhet të funksionojë, të paktën të mbijetojë në këtë lloj situate, sepse nuk është e lehtë, domethënë, që të mbijetojë. Por këto janë masa që qeveria pastaj i din dhe i shqyrton me ekspertët, të cilët nëse konstatojnë, po themi, se përbëjnë rrezik, nëse thonë ju, atëherë edhe mund të mbyllen, por ne i qëndrojmë masaj që nëse mbyllen me urdhër apo themi me vendim nga qeveria, shteti duhet i përgjigjet pastaj dëmeve të cilat biznesit i shkaktohen nga kjo lloj situate. Zoti Histeri deklaron se kërkesat standarde që vijnë nga organizata botërore shëndetësisë mund të plotësohen nga bizneset e mëdha, por kjo nënkupton një kosto të shtuar për këta sipërmarrës. Ndërsa në rastet kur kriteret nuk përmbushen, aktiviteti duhet të pezullohet. Janë disa kërkesa standarde që nuk është si ka vendosur qeveria personalisht, por janë standarde, po themi, të OBSH-së, të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Siç janë distancat, siç janë pajisja e mjeteve mbrojtjes individuale, siç janë dezinfektimi i ambienteve të punës apo të transportit, bizneset e mëdha në përgjithësi, në pjesën më të madhe i përmbushin këto lloj kushtesh. Por duhet kuptoni që edhe kjo është një kosto më vete faktikisht, dhe këtu unë do të bëja një apel faktikisht për institucionet shtetërore, të cilat shpenzimet për këto lloj kushtesh duhet i rimbursojnë bizneseve, domethënë. Nuk mund të mendojnë vetëm sepse bëhet fjalë që prodhimtaria është ulur, humbjet janë të mëdha, po të paktën
Do me thënë të mund të subvencionoj shpenzimet qoftë për pajisje me maska, qoftë për pajisje me doreza, qoftë për dezinfektimin e bizneseve, që janë shpenzimet të verifikushme. Kështu që është e mundur në një pjesë, aty ku nuk është e mundur, absolutisht ato biznese, flasim për biznese të ndërgjeshme dhe pra ne kemi pasur një bashkëpunim me institucione shtetërore përsa e përket zbatimit të këtyre kushteve, aty ku nuk mund të zbatohen, absolutisht edhe mund të mbyllen. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës deklaron se aktualisht në qark ushtrojnë aktivitetin tregtar 12.000 operator, ku shqetësimi kryesor i tyre mbetet mungesa e konsumit. Shqetësimi kryesor është mungesa e konsumit. Nuk ka njerëz. Sepse njerëzit nuk lëvizin, qëndrojnë të mbyllur brenda në shtëpi dhe shumë mirë bën që qëndrojnë të mbyllur brenda në shtëpi. Mungesa e fuqisë punëtore që ishte edhe më përpara tani është diçka e shtuar, problemet të lëvizjes, domethënë, qoftë me jashtë, sepse tregu tashmë flasim që sidomos Italia, Gjermania apo vendet perëndimore përgjithsisht pothuajse janë të bllokuara dhe edhe atje nuk ka konsum dhe shumë shpejt, ndoshta mas një muajsh, mas dy muajsh, do të bizneset, sidomos biznesi fason, që punon për, apo bizneset eksportuese, do të kenë problematika përsa i përket, kanë dhe kanë problematika përsa i përket punës, nuk kanë më punë, nuk do kenë më punë. Në këndvështrimin e Zotit Isteri, dy janë sektorët kryesor që po marrin goditje gjatë kësaj periudhe të pazakontë. Dy janë elementet kryesore. Elementi i parë është sektori turizmit, është shumë i rëndësishëm për qytetin e Durrësit, përsa i përket sezonit turistik. Tashmë kanë filluar anullimet e para, dhe më thënë muaj prill, maj, po thuaj se është i anulluar, diskutohet që të shpëtojë periudha e verës, po themi, qershor, korrik, gusht, shtator. Dhe shpresojmë që kjo situatë të kalojë, sepse nëse do dështonte edhe sezoni turistik, pastaj dëmet do të ishin të pa llogaritshme dhe të parikuperueshme ndër vite. Sepse mos harrojmë që Durrësi e ka goditjen e dytë këtë përveç pjesës së tërmetit. Një e para dhe e dyta është sektori i prodhimit, i cili do të kalojë në vështirësi për shkak të mungesës së kërkesës nga konsumatorët, po themi, europian, sepse ai është tregu ku ne aspirojmë, po themi, qoftë eksportojmë, po qoftë edhe punojmë në shërbime të fasona apo shërbime të tjera. Do të ketë një mungesë kërkese për këtë arsye, pastaj do ketë edhe mangësi në lëndë para, të cilat vinë, po themi, nga Kina apo nga vende të tjera, por edhe nga mungesa e kërkesës së këtyre vendeve. Masat e marra nga qeveria shqiptare për parandalimin e përhapjes së COVID-19 janë përshkallëzuar. Aktualisht, shërbimi i pjesës dërmuese të njësive tregtare është kufizuar në fashën nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13, ndërsa pak ditë më parë, qeveria shqiptare ka publikuar një paketë me 7 pika për të përballuar pasojat e situatës së krijuar nga përhapja e koronavirusit, ku përfshihen edhe bizneset që operojnë në vendin tonë.